si ti, teolog tjerë, njerëz ngritur, njerëz dietar ditën, domethënë në fe, po njoh edhe fe të tjera. Edhe kur u tham se shiko, ato surë kur kënohen atje dhe i kënohen ujit, e ngarkojnë ujin me energji pozitive, me energji shëruese, qetësuese, relaksuese, energji bollekut, begatije, janë shumë gjëra që ndikojnë. Edhe thot si ka mundësi, shiko, unë kam studiuar ujin në aspektin, po themi, të bioenergjisë, në aspektin shkencor të fizika kuantike, të metafizika. Po kur vjen puna pastaj te aspekti praktik, unë kam provu vetë, e kam përjetuar vetë atë lloj efekti që bën. Uji i kënduar. Unë kam dëgjuar edhe pe studiuesve japonez që nuk e di se ndoshta ty të ka rënë më shumë të lexosh edhe të hulumtosh në këtë boshtë ose në këtë univers, se uji i kënduar ka efekte jashtëzakonisht më të mëdha se një ujë që nuk është i kënduar. Edhe është provu edhe shkencërisht ajo pjesë. Domethënë sepse siç e thoni edhe ju, pra ju e thoni në gjuhën e shkencës që është frekuencë, kurse ne në gjuhën e besimit i themi që është bekim nga Allahu ose lutja që bën. Pra, si ka mundësi pra që unë shpesh ju them njerëzve edhe tek libri im Arti i Shërimit me Kur'an, që është një ndër botimet e mia, i them se si ka mundësi që në Kinë, në Japoni ose në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është përdor muzika për të shpëtuar njerëzit nga depresioni, nga ankthi, nga stresi që do ta diskutojmë më pas bashku. Edhe ka ndikuar me tingujt e tyre, ka ndikuar që njerëzit mos shkojnë larg qoftë edhe deri te vetvrasja, te më e keqja. E them si ka mundësi që muzika që e ka bë dora e njerëzit, kitarja, mandolina e kështu me radhë, po ndikoj ka që se qetësoj njeriu e nuk po qetësoj ka zëri që është mrekulli e Zotit që ja ka dhënë njeriu zërin, edhe mbi gjitha jo vetëm një zëri thjesht i njeriu, po është zëri që njeriu pra e këndon, por në këtë rast kjo është fjala e krijuesit, fjala e Zotit që e ka krijuar njeriu. Shiko, është për shumë Masaru Emoto është një shkencëtar japonez që zbuloi që ai e zbuloi i pari, ose të paktën është dokumentuar që ai e zbuloi i pari, sepse ndoshta ka të tjerë sa dur që kanë zbuluar, ndoshta edhe në shekuj më përpara, po ne e njohim sikur ka zbuluar ai, domethënë. Edhe e thotë që në moment që ti i flet ujit mirë, fjalë të mira, i përcjell energji pozitive, i përcjell mirësi, uji fillon të krijon këto kristale shumë bukura. Po ti shohësh me mikroskop, kristalet bëhen shumë bukura. Në momentin që e mallkon ujin, i flet keq etj etj, uji pastaj fillon i prish ato kristale, i shëmton e kështu me radhë. Edhe kthehet në smundje, domethënë, fillon edhe, falni se po shpreh kështu, fillon edhe